Jo, mos u bë shtes, edhe ti mos i ha forët. Çfarë forësh, më çfarë shtisit? Kush lejen ty me hi në raport me smejete nëse ti s'don me leju? Hajde largohu tash. Rri. Rri bre. Se po folni shumë pa lidhje. Po fal, ani fal, s'du me thonë. Po, po hajt, edhe ju. Edhe diçka tjetër. Nëse dikush ka përfitu, nëse dikush ka për no, okay, nëse dikush ka përfitu. Pre meje mas shumti, edhe nëse A je Eliona? Po, edhe nëse edhe ndoshta familja jeme më ka kundërshtu që të Eliona me ty veç e ka kallzu. Amo s'u kon meritë jotja, ti ke fitu diçka, reagimi i saj. Po. Ka fitu. Bravo. Pa ajo ka pasë në dorë. Po. Sa ajo kish mujtë edhe me ba ma po. keq. A kupton? Po. Po de? Rregull. Thjesht e ka shfrytzu situatën, në mënyrën më të mirë që ka mujt. A mundesh ti vet me bu një shtëpi? A nuk ka shfrytëzim, është reagim në bazë drejtësisë. Unë jam No, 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 no. Po vlet flas, reagim në bazë drejtësisë që kjo mendon që është. Ka. Rregull. Po A mendon kjo? Ama kur del jashtë ka do gjëra që e kom thonë që janë të realitet. Ato si diun ala pse zihem. Tash du, vlla, s'du më kon. O Labi, veç një sekond, a di çka je tu fol ti, që s'di po sa, ti po thu që unë kom rrejt një histori Nuk i rrejt. Burr, ti po nuk i rrejt, edhe nalo mo, nalo mo se s'është hajgara ajo. Nalo, Eli, nuk ka s'ka fol kjo, po s'ka fol ala. Po nuk ka rrejt kjo. Po nalo bre mo, po, se se kum, atë pjesën e se kum fol kur ti e ki sjell këtu mrena. Mos u prek. Jo, po nalo. Nalu, qështu po ta tërheki unë ty drejtën me fol ti për histori të. Tash na nominime tash që kur. A po ta bëni pyetje ti? Ti vetë po don me dal, me A po na pyetje fundit. Ja, va. 100 herë. Unë pyetje fundit. Pse je s'është tu lyp debat me ty tash jo, besom. Jo, unë jo. Besom. A di sa e respektoj, po tutna jo, shumë. Jo, s'ka lidhje, kështu pak. Po tutna se. Po tu debat me. Po tu po tu. Eli s'ka guxim tash me ty debat këtë. A bën edhe diçka tjetër? Se s'ka mund. Diçka tjetër, po që tu ka me met s'ko me të kërkujna. Pasha, jo, jo, s'ko me të kërkujna. S'ko me të kërkujna. Pse kur isha kuzhinë? Isha kuzhinë, edhe unë unë isha tu tregu diçka për Benitën që i ka ndihmu ky. Pse u bëna shumë xheloze, edhe i thave ti s'du me, s'është mirë me thonë me ty e mirë mu konë, se qyre s'po tregon vërtetën qysh e ka ndihmu Benitës. Edhe unë të thash tyje, thash, dëgjo, nëse një njeri të ka lëndu shumë. O, la, nalu, nalu me këtë shpifje, nalu e mos shti, nalu e mos shti. U bre, u bre, rregull, u bre. Se ti e lun që to, Jo, më me ty, s'du me lujt. Po jem ka ti kuptoj të ndjesat. Jo, s'du me lujt me ty. Nalu se s'ka ndodhë kjo lloj bisede kur. Se ne jam shumë në dijeni çka foli. Mos u mundoni jo, se për një me ja keni nis krejt u mundu me mbo Eliona, krejt e dim që si e s'ke kanë xheloze në atë pjesë, kështu që s'po ke nevojë. A di ti njeri sa don që ky, sa të respekton, Mendoj të don si familje. Vallaj shumë po më don. Vallaj unë mendoj shumë. Po edhe unë e du. Edhe një pyetje tjetër. Bjen. Çka the? Ty ja, një, edhe një pyetje, një pyetje, një pyetje tjetër. Ai kishte nëse kam çmë të pa kesh. E djege, djege. A? Çka the? Po thash. Po në mënyrë të vlla. Po la, po tha, po ti a ngove herë krejt bisedën. Okej, okej. Sorry.